Shkruzëruar pas kësaj kronike të sportit, të arriturave në sportet lutarake, do të bisedojmë Mysafirin tonë të radhës, dhe ajo është Dr.Sejdi Rexhepi, një si ekonomist, do të flasim lidhë me qka është në fakt paraja, dhe tema shumë aktuale kove të fundit, por jo vetëm kove të fundit, për një periud bukur gjatë kohore, tashmë paraja digitale apo kriptovaluta, e nisi me Bitcoin, sepse Bitcoin i filloj, Mëngjesi profesor. Atër, pyetja e parë që është shumë e natyrshme besoj, është se qëfar po ndodhë në fakt, qëfar po ndodhë? Po... Sa e përket kriptovalutave? Po në realitet nuk është të ndodhë diçka jashtëzakonshme, kuptimin asaj se si po shfaqet duket shumë jashtëzakonshme, por do të thotë po ndodhë në risi në evolimin e procesit pagesave, edhe në evolimin e vetë konceptit dhe natyres paros. Në vetë shfaqje paros, vetë lindje paros, një famyre ka qenë njërisi. Historikisht, dhe më thonë, njërzit kanë këmbyu malë me malë, dhe nevoja që t'i përshpejtojnë transakcione dhe t'letësojnë arritjen dhejtë mali ose shërbimi i dëshirume, një famyre ka shtrua nevojnë që të kryojnë një mal reprezentativë i cili dhe të është i pranushëm në këmbim të malra përgase shërbime. Në thënë, historikisht, vetë lindja e paras në një famyre është një krim, është një risi, dhe ma djetë, dhe më thënë, nga disa autorët... Dhe ka që një risk, qështë atër, ka që një risk, qështë, po thëjemi sa që egziston një risk të kriptovalutat. Të themi edhe ashtë të mund të themë për arsye se dhe tëtë njerëzit kanë filluar që një malë të vetin ta kembejnë me një malë tjetër i cili është konsideruar që dhe të akceptohet dhe të pranohet nga dikush tjetër. Dhe më thonë, fillim është filluar me ato që ka qenë masë e nevojshme, fjolla bje me drithra ose me lkure tjere tjera, për të më rridhe më thonë të nivelli i paras reale që gjithë shka kanë qenë dhe më thonë edhe një të nkodhe edhe malë që është paroja ari, dhe më thonë edhe të spikur... Sa djemi në epokën digitale, po flasim për paran digitale, Bitcoin, Ripple, Tron, e kuda dion sa valuta tjera që gjendën sot në treg, në tregun virtual kuptohet, sepse ne po jetojmë në një kohë, në një epokë digitale, kishim reagimet e ekonomistëve, shtetit ma dje, të bankës shëndërore, që alarmonin që nështë ta është një riski madhë dhe apelonin që njerëzit mos investojnë këto. Por nga koha kur jënë bërë këto apele, deri sot këto valute janë rritur, njerëzit që kanë investuar me jeret kanë fituar një farë forme? Problemi dhe vërejtje që i banë banka qëndrore dhe dhe në thonë njerëz të profesion një farë mënyre nuk kanë të bëjnë me mënyrën se si faktikisht ose risit që kanë dalë në fushën e teknologjisë së qarkullimit të pagesat, të themi kushtimesh, dhe lindës e këtyne valutave virtuale, por kanë të bëjnë me mënyrën e regullimit të tyre. Dhe më thonë, kemi të bëjnë dhe mënyrën valuta private, kemi të bëjnë dhe më thonë me kryesa, të themi kushtimesh nga edhe njerëz anonim, tash kemi rrasën dhe mënyrën kur edhe ka dhe institucionet që faktisht bankare që po kryojnë valutat e veta, po si dhe që tjetë, kemë bëjnë dhe pëtëm me një fush e cila absolutikisht dhe pëtëm me asë një instrument, asë shtetënor, lokal, jo këtë për dhe kërkon bot, e asë me instrumentet ndryshme, institucionet ndryshme dërkomtoni, nuk është regullume. Dhe këtë më thonë është aja problematika. Dhe nuk është garantume, ma dhe. Sepse, po, asë kush e regullume dhe e garantume, problemi që ndranë në një fakt se kemi të bëjmë me valuta të kryuar nga një vlerë nominale shumë ollë, supozojmë me centa, me njësi, me zero presje, dhe më thonë me presje dhe tore të ullëta, të cila dhe thëtë si rezultati një euforie, të thëmë kushtimesh nështë edhe për mes rjetëve sociali tjera, ka rriti të i kalaj të gjitha parashikimet e mëshme edhe të njerëzve ma optimis në fushën e riskët ose probabilitetit që dhe të mëri për 0.01% dhe më thonë një valutet të mëri në 5-16.000 ose në 19.000 dolarë sa ishte. Dhe më kjo është problemi që një vanyre kemi të bëjmë me një fakt që nuk kemi
një institucion që në një mënyrë rregullon krimin e çdo valute. Si është e mundur? Thjesht, nëse kemi nisur me një cent dhe sot një bitcoin në treg kushton rreth 13.000 dollar, sot, si është e mundur që të rritet kapitali? Me thëmë, më thash, është filluar të thëtë, fillimisht, dhe sa, unë e kom mund me lexuar të thëtë, ma të i përsi, një teori e gjasë, ose mund të jetë diçka në gjashme për mes edhe ndështa videolojrave, dhe më thëmë, është futë si një koncept i mërshëm që mund të funksionoj. Pastaj dhe thëtë është futë një sistem dhe njerëzit kanë filluar të akceptojnë. Është problemi që masa e gjerë në i famnyre në shpeshere merë veprime edhe në mënyrë euforike, në mënyrë të pa kontroluar që vjen si rezultat i një induksioni që vjen nga rrethi. Unë të ashtorën në emision dhe më thonë, thret x personi dhe thetë ki kujdes dhe më thonë, shka të thush për asyju se... Dishka tjetër për ndonë nga ju që ne kemi menduar. Dhe më thonë, dhe më thonë, është të ndodhë, në thëtë, një investim në diçka që përmendimtamin, dhe më një gjdo është të ndalit, po të isha një institucion, po të kisha fëqinë e një autoriteti, dhe më thonë, vendimarës, realisht, duke marë për arsysh se është fjolla për një inflacion ose një piramidë virtuale, pasojat dhe të barti individi, por flasë për Kosovën, nuk flasë për Maqerë, por pasojt e përgjeshme do t'jënë të më thonë shëshnore, ne dim rrasin e Shqipëris dhe njerëzit kanë shqita dhe shpi, të më shtëpi, por me i fut në sistem bankor për të marë norma kamatore të pakuptimta dhe pasojt e më thonë probleme i kanë brojt këtë popë dhe i dim të më të razirë. Në rrasin më të kesh, nëse do të mund të ndodhe, shpesojmë që në mos ndodhe përshka kësë shumë njerëz dhe kanë kanë fudur parat e tyre në këtë valut digitale, në rrasë më të kesh do të ndote që thjesht do të shuhej. Dhe dihet që sot, Bitcoin, si mas informacioneve që marim, ka një kapital rreth 200 miliard euro. Në qarkullim, të dhamë kushtimisht, në përdërim janë bi me qindra valuta virtuale. Ta është dëmonë gjithë njeri që në i fërmyre e shë mundësin që mund përfitoj nga kjo për kryon një të thëmë një valut vetën. Masa që për momentin që arkullan dhe më thonë, ose të këjtë kapitali investum në këto valuta, ishte dikur dhe 760 miliard. Me gjatë dhe më thonë, që arkullimi financiar, të thëmë kushtimesh në nivel, nga një shënim dhe më thonë që gjithan për vitin 2015, rastisht ishte dikur mbi 200 trilion, dhe më thonë, që arkullimi përgjeshëm dërkëmtar, financiar, për mes kartave, kartelio kreditore, për mes urdhër pagese e tjera, sistemi bankar është pa krasu shumë e masë, kjo që është të ndodhë thashtë, dhe më kjo është dikur rrëtë 0.5, nëse krasujme i këtanë, dhe më pak se 0.5% dhe më thëmë e qarkullimit përgjeshëm. Dhe të nuk është një ndodhi që e ka trazu sistemin, por në sens, sistemin ndërkëmtar, në flasë sistemet nacionale, sigurisht se të të mbrohen me format regulative. Dhe në mendoj që në tarnën, kjo sistem i pagesa mund funksionaj, është sistemi pagesa të tarnës, por dhe të regulohet. A dhe të regulohet kjo për mes një institucioni si që është banka qëndrore, apo për mes një regulatori, tjetër që dhe të autorizoj shteti, është në betit që është që dhe të shijet. Dhe tjetëra, dhe në tonë, se sa dhe zgjatë kjo është që është i besimi, sepse paroja është besim. Dhe mënë paroja, së paroja aktuale që qërkëndojme dhe paroja letër që kemi është besim, dhe në qovë se dhe mënë njerëzit vazhdojnë me përdorë, natërështë që dhe të vazhdojnë të përdorë. Por, unë mendoj që në ndërkohë, institucionet relevante edhe ndërkomtarit dhe të insistojnë. Ka informacione, profesor, ka informacione që edhe marketet më botërore që sot njën që janë përmes blerje, shqitje, përmes internetit, e kam pranuar si valutë. Po, dhe më thëmë, ka të dhona që... Sa rezikon kjo valuta tjera, që sot njën gjënë të prekshme? Këta dhe shtetë thëmë pak ma erë, dhe më thëmë, shtetit pranojnë në qarkullimin e pagesa ndërkomtare vetën valutën e vetë. Dhe më thëmë, shteti, cilë do që tjetë ajë, sot po që këmi në Bulgarinë, do të me konvertu e evrën në leva, ose flasën për shtetit e zhvillume. Dhe këto është ajë problemi që shteti, si shtetë, dhe nuk besaj që një shtetjetët dhe lejë që valuta e huj të dëmënoj rrjedhat ekonomike të vendit të vetë. Mund tjetë ndodhë një forum ndërkomtar që të mirë në vesh që valutat nacionale
të futen në sistemin e valutave virtuale, dhe më thonë që një pjesë e pagesave, dhe thotë mund bot për mes sistemi të blockchain-it që këtën që është ma i sigurt, ma i shpejt e tjera tjera, dhe kjo të krijojë si një mundësi për me bo pagesa, për pas kësaj që kemi sot, dhe më thonë me kartele kreditore ose me debit kartelet ose me urdhër pagesa, dhe kjo dhe më thonë tjetë diçka dhe më thonë një kooperim, një bashkëpunim dhe më thonë i mes dy sisteme, sistemit klasik dhe sistemit dhe më thonë bashkëpunor. Por unë nuk... E përdojshme, ndoshta në formën më thjesht, por a mund të bëhet një krasim mes kriptovalutës, apo parajës digitale, dhe letrave me vlerë? Dhe dhe falendrej që më bënë këtë pyetje, për arsye se... Letra me vlerë është diçka që prejtë, por kjo, a mund të jetë diçka e ngjashme? Absolutisht jo, për arsye se ne, dhe më thonë, kur blejmë një kriptovalutë, në sinë dhe më thonë, blejmë një diçka abstrakte, një valutë që ka posmimin zero, se minimal dhe ka tash 15.000 dolar, kur investojmë në letra me vlerë, për shumë në aksione, e dim që mbrapa këti aksione që ndronë në pronat, se le ndronë në kemi hise. Nëse blejmë një obligacion, që është një premtim borgji, prap e dim që mbrapa ati borgji që ndronë në bërzhlia, ose dhe më thonë një garantus që në këtë rrasë në rrasë në fundit në tjenë një bankë. Edhe në qovë se blejmë edhe borgjet, se përëndim shqitën edhe borgjet, në edhim që kena një, dhe më thonë, disa klient problematik, që mujnë me në pagu edhe mujnë me se në pagu, po që i blemi se menujmë që kena forma ndryshme që i nëzisën për në në pagu. Ta është një investojnë, dhe më thonë, këto problemi kërësori kësaj, dhe më thonë, jo kriptovaluta si valut, qarkullusi, si instrument pagese, po kriptovaluta që ta është përshërben si investim. Dhe më thonë, ne investojmë në një farmyre, si kur të investojmë në një përmenim të amin, mund t'jem njëra nesër, dhe më thonë, i demantur nga kjo, këto qëndrojnë dhe të cyrësh, dhe më kanë thonë, disa që t'kesh kujdesi, si dhe t'i trajtesh, mund qëndrojnë, dhe më thonë, dhe të mbetën, dhe më thonë, në arkiv, por më mendoj është sikur një form i investimin në bastore. Në e farmyre, ke mujtë, si në shakot, para disa ditë e thash, ke mujtë me prognozuar një rezultat që ka dali sakt, dhe ti themi vete tash ku si kemi fut paret se kemi ujtë me realizu fikimisht. Kjo mund të shpjegohet kësisoj, por gjitha investim është një farë forme bastore, sepse investimet nuk jam të garantuara që do të mund të kthehen, aty mund të shkaktohen. Investimi është, dhe më thonë, ka bazë realit, ludhë, dhe më thonë, por në që se investojmë, dhe më thonë, në një kompani, mra pasaj që ndronë kompania. Në që se investojmë në blemi dolar, mra pasaj që ndronë autoriteti shtetit amerikan. Funda, dhe në, qka dhe që blim që ka posë. Që njerëz me dilema për këto valuta digitale ka pasur edhe më herët, por që tashmë kjo valut është rritur dhe ata mund t'i konvertojnë në euro, nëse dëshirojnë. Në Kosovë kanë ardhur aparaturat cilat t'japin moneda të prekshme. Po, dhe thëtë po... Ka një kategorit njërës dhe që kanë fituar në aspekt. Janë dy elemente më nësi që duhet të tekset. Po, vetëm shpejt lu dhe posërë, sepse po nga presin kolegët e redaksis për lajë. Dhe në thëmë, e po në është që të nështë shtetit dëshiron të kontrolloj tyrat që individet të realizuj. Po. Dhe kjo është një formë e evazionit. Ekonomia e zezë që i thëmë, dhe më thëmë, e ka shtegun matë mirë për me funksionuar për mesaj formë. Edhe nuk besoj që shtetit mërshme të futje sistem të parave që vinë nga format e ndryshme. Dhe tjetra që është, dhe më thonë, emitimi parat shtetërore, e ka, i thërë, për empinion është pak me vështirë me kuptu, e ka dhe përfitimin që e ka shteti, i thërë, si një rajë. Dhe më thonë, mërë me mend, emitimi një kriptovalutë, të është një kujni, që është vetëm, dhe më thonë, një kujnë abstrakt, të shqitet 16.000 dolar. Kër emitohet një valutë 500 euro, kosteja soje prodhimit është diso centa ose diso euro, diferenca me soje është e hyrë shtetit. Dhe shtetit nuk e lejon dhe më dhënë që individet, në që se sionë shtetit vetë, të realizojnë një fitim logaritë që të përbërë. Kështë këshim ko famderi shumë për këtë temë, besoj që ka interesim të jarëzakonshme, bisedojme dhe më gjatë, por... është të duhet të më përbjullë, dhe më thonë, me një konsatim. Dhamë, sistemi blockchainit dhe i pagesave, dhe më thonë, ndërkëmtare, mund tjetë ardhmja. Dhe më thonë, mund tjetë ardhmja. Por, gjithsesi, e regullume nga shteti, ose një institucion që legalizën shteti. Falënderi shumë, profesor, për të bashkëbisedim. Falënderi të dhe ju. Bisedua me profesor Dr. Sejdi Rexhepi, njës i ekonomisë, që ka është paraja digitale sot, dhe pse gjithë kjo buje madhe, ishte tema e diskutimit. Radhën e kanë lajmet e orës 9, kërkojmë djezë nga kolege që në kanë pritur për 2 minuta.